Në kishën Apostull Pavli, shën asti në Durrës, është kremtuar sot e diela për para Theofanisë, Pagëzimit të Zotit Jisu Krisht. Gjithmonë për para të kremteve të mëdha, si që është dita e ujë të bekuar, kisha në përmjet shërbesave të saj, kryon atmosferën e përshtachme për përjetimin shpirtëror të këtyre festave. E til është edhe diela e sotme për besimtarët ortodoks, që quhet e diela për para Theofanisë ose për para ujë të bekuar. Kjo dit për cilë mesaje të rëndësishme shpirtërore. Profetë ndryshëm në kohë të ndryshme kanë profetizuar ardhjen e Jisu Krishtit, birit të Perëndisë. Ata profetizuan edhe pagëzimin e ti prej shën Joan pagëzoit, i cili i bëri gati udhën e Zotit dhe duke i ftuar në pendim njerëzit. Ai predikonte pagëzimin, pendimin, përndjesën e mëkateve. Njerëzit vini me turma, rëfeni mëkatet e tyre dhe pagëzoheshin. E gjithë kjo përbohej për të pregatitur popullin për ardhjen e shpëtimtarit. Kaq e madhe ishte fama e tij në popull, sa të gjithë mendonin se ai ishte Mesia, i premtuari. Por shën Joan pagëzoi e bëri të qartë që në fillim të aktivitetit të tij, se prapa meje vjen më i forti se unë, të cilit si jam i Zotit ti ulem dhe ti zgjidh ripin e këpucëve. Unë ju pagëzova me ujë, por ai do t'ju pagëzoi me shpirt të shenjtë. Në virgjilje të ujit të bekuar, në datën 5 janar, do të bëhen shërbesat e ajzamës së madhe, bekimi i madh i ujit, të cilin besimtarët e marrin në shtëpitë e tyre dhe e ruajnë gjatë gjithë vitit si bekim, dërsa ditën e mërkurë, në datën 6 janar, është dita e ujit të bekuar, që në qytetin e Durrësit është bërë traditë hedhja e kryqit të nderuar në portin detar për bekim të gjitha ujrave.